Dy herë shkoj në verë, shkoj në shtetet e jashtme, këtë botën, e kom shetit, me Kuba, Jamaica, do më repe, e Tenerife, për Ventura, so asoj të në me Italia, me Shpani, Andalusia, në Palma de Mallorca, dhe i kom pas, e kom shiju me grumë tënë, e studioj. Si të mira, si të keqen, këtë ato i kom provu, edhe ja tre serën janë që si do të mi provu edhe, kry, ato si të tregoj, ato jo privat. Ah, Gjermani më shku në 89-ën. Vitin 89-ën pa dokumenta në kohë ato, edhe kështu që më pas dasharu një bukuroshe. E bukur deti e kum, e më pëlqy, edhe atje kum shku pe vitit 90 me letër deri vitin sot në 2026, do me thonë 36 vjet në Kastel. Edhe kështu jeta jame ka qenë shumë e bukur, e kom shiju jetën, me politikë s'mirë, se futbollin kam qef, ma hiq edhe shtresën edhe çdo send mirë e kam. Pse se ki qef politikën? Po politika është disa ëndrrën natën, ditën e asishe. Sigur këto pula që thonë natën shohin asishe, si se kokra, aja cuf. Edhe me thonë që kjo politika është e natës. Që është ata ëndrrojnë e thonë ditën, s'marr kurrë shumë pityne, s'kam kurrë far asishe. A vini shpesh në Kosovë? Po, more vi shpesh. Dy herë shkoj në verë, shkoj në shtetet e jashtme, këtë botën, e kom shetit, me Kuba, Jamaica, do më repe, e Tenerife, për Ventura, so asoj të në me Italia, me Shpani, Andalusia, në Palma de Mallorca, dhe i kom pas, e kom shiju me grumë tënë. Tash ai gruaja jam ka flajt, që një vjetë. Po. Ka flajt edhe më ka thy, do të më thonë që jam pak. Faleminderit. Sa shpesh vini në Kosovë? E keni ndonjë familjar? Po, këtë kam. Vish vetë më shku. Po më shku vetë, jam më kohë peqari, më shku. Ko pas jam me studiu, çdo sene e studioj. Si të mira, si të keqen. Këtë ato i kom provu. Edhe ja tre serën janë që si do të mi provu edhe, kry, ato si të tregoj, ato jo privat. Ato se mi të Ja, se këto është këto, atë mi thoj kanabisi se kom provu, janë do sene tjera, atë këto fjalë nuk përdoren këto. A ke provu? Jo, se kom provu, do të mi provu edhe dy tjera. Ja, a? Cilat janë? A më shumë atë, ja, soj, ja. Reshtë, ato e privat, thjesht, ato të tjera diku. A keni ardhur kësaj here për qef, a keni pas në Kosovë? Vallahi, jo, për qef një minutën më ka dek edhe për to. Se planin e kom pas me shku me 13-ën që ti muj që vjen shkoj në deti atje në ujdhesën e Syldi, thujnë. Ordo? Po. Edhe atje shkoj në pushime tash, me 13-ën që ti muj që vjen. Edhe kur të kthehna qershor, do të me shku në këtë në Tiranë, ku është kjo bonja, si vi thujnë të jesojnë, në Tiranë, që kjo bonja që vi thujnë. Ka pa di ku është, tani mas bonjës do shkoj në Shëngjen. Në cilin vend në Gjermani? Në Kassel. Qysh është jeta atje? Atje jeta për mua shumë, ka qenë shumë e bukur. Deri sot. Shumë e bukur ka qenë, do me thonë dhe ku i kom pas ato dashnorën teme, kom pas ato gruan teme, kom pas gjallë, kom shumë jetë. Kom shiju jetën, luksuose. Faleminderit. Me njerë kapsh, me.